Libri autorës Albana Qafalia, ka një arsye, është pritur me interes nga lexuesit dhe miqtë e afërt. Pasi ishte botimi i dytë dhe libri i parë i saj, cili ishte Fahim, pati sjell risi konceptuese në trajtimin e temave shoqërore të botës së veriut në të kaluarën dhe sot. Në këtë përbëmbim pati shumë qytetarë, miq, kolegë dhe familjar, të cilët nxorën në pavlera që ka sjell ajo në letërsi dhe që ka mundësi të sjell edhe më shumë me vullnetin e saj në të ardhmen. Qafalia është një vajzë re rrethit Kurbinit, lindur dhe rritur në periferi të qytetit të Laçit. Mentaliteti i ngurtë dhe perceptimet e shoqërisë patriarkale janë në epiqendër të veprës së saj letrare. Të pranishmit shprehen vlerësimet e tyre për librin. Ai libër është një fragment i jetës sot. Është një kronikë sa zezë aqëdheroz. Është një ambient kundër vendes dhe në shkatrim. Është një labirint i errët, është një skutë zezë ku luhen, shkelen, shiten e flakën tej jetë femrash. Është një prapasken ku luhen tragedi që dhe Shakespeare do të kishte lakmi. Nuk është më pak mias se Desdemona. Kjo vajzë ka një aftësi speciale. Duke qënë se e një nga afer dhe ka shumë vite që rrimet, gjdo kafe që konsumon, gjdo gjë që vëren për rreth, ose gjdo bised, ajo është në këndvështrimin ta kthej në artë, ta bëj dhe ta shkruaj në reshta të bukura. Brenda atyre 4 mureve, thurja ëndra, e me padurim prisja të bëja realitet një pjesë të tyre. Këto janë fjalë të thjeshta, por ama fshehin shumë, fshehin një mesazh të fort, e sjellin bindje, se duke patur ëndra, vizione, e mbi të gjitha vullnet, arrije çdo gjë në jetë, sa do e vështirë të jetë, rruga për të arritur deri në fund. Në fund autori u shpreh se nuk do të heqë dorë nga të shkruarit dhe se do të sjellë mesazhe të forta për lexuesin e saj. Dëshira ime ishte të shkruaj që kur isha vogël, në moshë të vogël, shkaravisja fleta, por më pas kuptova që ato nuk ishin thjesht shkaravina, por ishin disa fjalë të cilat në shkollë vlerësoheshin shumë nga mësuesit dhe nga shokët dhe shoqet e klasës. E gjithmonë rria me idenë se një ditë do mund të shkruaja një libër, por rruga ishte e gjatë dhe e vështirë, nuk isha gjithmonë mundësin të përkushtohesha shkrimit, pasi kisha dhe rrugë të tjera, por një ditë ndalova të gjitha rrugët dhe thash, unë duhet të vazhdoj ëndrën time, duhet të ndjek atë çfarë unë kam dëshirë. Sot është autore dy romaneve të hedhur në treg, për lexuesin cili është Fahim dhe ka një arsye, dhe vijon të shkruaj një libër të ri që do të shohë së shpejti dritën e botimit.